Hajde këtu, mos më bëj se ta shkota agrimi ishi. Hajde këtu. Nuk du të vi. Hajde këtu. Jo se e pash me sytë mi se ç'bën këta të dyja. Kush? Këto të dyja, më të thoj. Kërcyje, siç bën çdo natë. Jo. Se ka kërcim e kërcim të kejtë mdaj. Jo, pa dhe, jemi burat martuar ne. Shkeni bërë. Mu të marim pjesë, është bërë dhe... Oj. Ti rrim ato burat e martuar që luen bilardo. Unë do rrim ato burat e martuar që shojnë kërcim e tila. A, shumë rriti. You are very good, very good, very good. Më qa pa që vetër, moj se s'ju kam pyetur. Mi mbrëma për shëndetim se vini sotë që atuk të nga gonë. E, channel. Se si kam pyetur vajzat. Se si kam pyetur vajzat. Vilma. Ti me Aminën një gjatësi i keni, apo? Jo. Jo, nuk ka një gjatësi. Se kush është me gjatë, se kush është me shkutë, it's a mystery. Oke, bukur. E, gjera interesante ka sonde. Fjalla bie pas kërtimit të vajtë që ishte... Qokë Gjuzel, mashala, qokolata Hilal, vazhdo. Hit me rakë një gjithë. Fjalla bie në qofë sënë të themë dhe ju me ju themë, kështë të cë. Komisioni Shërbimi Civil. A, më të thua se po si këntaj fry chicken. Qikaj, a, e ka KFC, e ka KFC. E ka KFC, no, KFC bukur. Ky Komisioni Shërbimi Civil është ky. Më thënë, qarë është ky që të kuptosht ti dhe ata që në ndjekin. Po flasim për gjinin, nuk është kjo, është ky. Dhe më thënë, nuk ka, po ka... Jo, jo, dhe më thënë, drejtojt nga kjo, po është ky. Më thësit thënë, është Komisioni Shërbimi Civil. Gjinia mashkullore. Mashkullore, po. Gjera bje, jenë punti me Berishën. Po. Ose ishen punti me para se vitë Berisha. Me Fatos Nano. Erdi Berisha, ojtë gjithë administrate nga puna. Po. Ti shko në koshke kjo... Kentucky Fried Chicken. KFC-ja. KSC-ja, po. Komisioni Shërbimi Civil. Kjo më pronë ato që jam në statusin në punë civil, që është bërë të ashtë. Erdi Rama i Kukurisha. I hoqë gjithë. Jo, gjithë. Jo, gjithë me thënë drejtë. Vëtëm 99%. Me thënë të drejtë. Pak në ka një raport të bëhesë, të thotë të dikuke 7.000 persona që janë e qërë. Po ka dhe një gjykat administrative. Vetëm, më falë, bëja vetëm 7.000 persona, vetëm 7.000. Vetëm 7.000. Po ka dhe një gjykat administrative që në thotë qartë pasë që ka 5.000 dosje. E sa ka gjykuar KFC-ja? KSC-ja? KSC-ja. Kjo është të... Sa? Që nga 23 qëshoni 2013-ës, deri sot që prasim... Sa? Plot 2 dosje. 2 dosje? E, 2 dosje. What the fornicating on the consent of the king? Yes, 2 dosje, Milon. Pas keni punu i pas keni... Halal, KFC-ja. Pra, me taksa tonë... KSC-ja. Gota se su pyeta, Vilma dhe Amina, who is... Longest girl in the studio? Ok. Si që është longest apo tall? Tall girl in the studio? Ndje një pak, sot umblodh komisioni ku pati raportime njëra. Ndje pak, ndje. Të nderuar qytetarë, na vini në këtë prov. Vinin prov vullnetin ton, vinin prov seriozitetin ton, dhe vinin prov efikasitetin ton. Ka të tjera, po zoti Alimi. Cila është gjendja e largimeve nga puna në shërbimin civil? Pyetja parë, sa është numri të larguarve nga shërbimi civil? Më thatë, juve thatë dy shifra 7.000 dhe 9.000. Në djenin e komisionerit, në 27 ankesa dhe kërkesa që janë bërë tek ne, ne në rezulton vetëm 2, të cilat i kemi verifikuar, për një, mua më rezulton 2, ankesa dhe kërkesa që kanë ardhur pranë komisionerit. Dhe ju mjafton që të na tregoni fytyrën, emrin dhe vendin, dhe pastaj pjesën tjetër na e lini ne. Bashkimi Evropian raporton numrin 7.000. Opozita thot janë 9.000. Smeret ajo me këtë punë. Cilat janë të dhënat e sakta që juve raportoni? Progres raporti është fakt, po ju kërkoni nga mua sa unë kam evidentuar. Dhe unë kam evidentuar vetëm 2. Në lidhje me personat që kanë fituar proceset gjyqësore. Deri më sot nuk kam djeni se sa është numri i personave që kanë fituar gjyqet, sepse tek neve kanë ardhur vetëm 4 kërkesa të tilla, të cilat kishin të bënin me fitimin e proceseve gjyqësore para hyrjes në fuqi të ligjit 152/2013 për në fundit civil. Sa vendime janë ekzekutuar nga qeveria përsëri është derivati pyetjes së dytë dhe nuk jam në gjendje që të përcaktoj sepse nuk kam informacion. Dy dosje! Dy mër dy! Dy dosje si dy gishtat e Berishës! Ule mër gishtat e, o! Me gjithë se deri në datë 21, apo sot jemi 21? Fillu e fushata!
monitorohesh, duhet mbash balancë politike. Po Nard, noka socialist nuk po bëha mund demokrat. Ik po më hapa. Are, vëmë se çaga. Nardi, ti je ata tyre që na kanë rat me Partinë Demokratike. Zemra, ke një gishtë të punë të shumë. Veç këtyre dyve ke një kështu që çaj. Është e kam të pavarur. Dhe ky është kandidati i pavarur. Pa te lëni provatë. Më ikën. Më të vogël. Po ka dhe kështu. No, bra. Linë të pyrëtja, pëse e dha shkoj, që ta kuptojmë, se unë jam si Lubonja, amiku im, që duhet dalim i konkluzion, kuptojnë apo jo, se tha Bushi... Ka një të dytë si Lubonja? A i tonë të livë. Lubonja i the only one. Ja, ku e kemi, blodhagje. Êshtë unikal. Yes. Êshtë si unicorn. Pyrëtja ime është kjo. Mos nështë akta shokët e shtetit, qeverisë shqiptare, Edi Rams, e tjeve me radhë, u ka ardë momenti që këtë KSC-n Krën qëllësat. To close can tie fried chicken. Sepse përdojësa është një gjukata administrative, se po themi janë 30 vetat i që marrin rogat. Po, gjukata bën 5.000 dosje, këto bëjnë 2. Në 2 vjetë, pra një në vitë, një në vitë. Bjullim gjukata dhe ma i këtoj që bën 2. Oke, bubër. Pra, jatë të tila absurditet e ka. Bajsa se edhe njerë të pjesë me... Kush është the tallest girl in the studio? Around the world. Girls. Around the world. Girls. Oh, yeah. Temi me të paspak. Temi paspak. Për të gjitha ta që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiran.